Lëndja njështë aktiviteteve dhe këtë vit e datës 29 torsht atë 5 vjetohet të qlinin me tatë dhe nga bashkje Shkodër ka si dhe reagimin e kryetarit të organizatës se veteranve të luftës antinacional qlinitare për qakon Shkodër Zamir Lazani. A i thosë si më të ndenjuar për programin e bashkis pasi kjo institucion nuk e një 29 torë në qlinin atë dhe ka dalë si një republik në vete. Kena dalë në këtë prononcim publik mas një takimi që bëme në organizata e veteranve dhe pasarësave të luftës antifashiste nacional shërimtare dhe familjet e dëshmorëve me shpreh indignatën për mos seriozitetin që te i kalon bile dhe këtë koncept për me dalë një koncept tjetër në qofse se s'po e thojmë për edukat në rastin e programit që Bashkia e Shkodrës ka ba për kremtimin e 75 vjetorit të qlirimit të dhëut nga forcat nazifashiste. Ne jena shumë të ndinjumun në dekorin edhe në programin që ka hartu bashkia, kun kundërshtim flagrant me vendimin e shtetit edhe të qeveris, bashkia e Shkodrës ka dalë si një republik edhe si një oas në vedi, kun nuk e njef edhe nuk ka marrë asë një mas për kremtimin e 75 vjetorit të qlirimit. Emën të këtyne organizatave edhe të popullit që përfaqësojmë, ne shprehim edhe i herë indignatën ku shteti lokal nuk është përnërcu bile shprehet publikisht kumër kësaj datët që nuk është hera e parë, është e disata herë që e bën këtë qëllje, e ban këtë qëndrim. Ne do të bëjmë mërënda mundësive dhe me forcat në shtetën nga populli Shkodrës, nga prefektura aktivitetin tonë, mënyrën sa kena forca për me e ba, por që të shprejt një qëndërimi tjilë i pushtetit lokal edhe të lehet për me ba që të kenë qef këto organe për këto vendime qeverijet, një në duket shumë e qëtichme. Gjithës e si kjo organizat do mundohet të bëjë një aktivitet në këtë ditë të shënuar.